Ish kandidatja për presidentin të SBA-s Hillary Clinton i ka quajtur lajmet e pavërteta si një rrezik që duhet të ndalet gjatë paraqitjes së saj të dytë që kur humbi garën për presidente në kohën e përhapjes së madhe të propagandës. Ne duhet të ngrihemi për të mbrojtur demokracinë tonë dhe të zvoglojmë epidemin e lajmeve të pavërteta dhe propagandës false që ka vërshuar rrjetet sociale për gjatë vitit fundit, ka thënë Clinton në Washington më 8 dhjetor. Tani është e qartë se të ashtu quajturat lajmet pavërteta mund të kenë pasoja në botën e vërtet. Kjo nuk ka të bëjë me politikën apo militantizmin, jetrat janë në rrezik, ka thënë ajo. Është me rëndësi që udhëheqësit nga sektori privat dhe i publik të rrisin masat për të mbrojtur demokracinë tonë dhe jetët e pafajshme, shtoi më tej ajo. Clinton, që edhe vetë ishte viktimë e lajmeve të pavërteta, nuk i fajsoi këtë të fundit për humbjen e saj në zgjedhje, ndonëse analistët thonë se lajmet të tilla që u shpërndan me shumicë në Facebook kanë luajtur një rol të madh. Deklaratat e saj duket si u referuan një raportimi të përhapur me të madhe pak para zgjedhjeve që thoshte se Clintoni dhe stafi i saj i fushatës udhëheqin një rrjet prostitucioni me fëmijë afër një restoranti që shet pica në Washington. Ky lajm bëri që një burr nga Karolina e Veriut, duke përdorur një pushkë, të bastiste restorantin në fjalë gjatë fundjavës së fundit.